Prandaj, ne, rinia e Lëvizës Besa, gjatë mbrëmjes në Përsaraj, kemi shkruar grafite me mbishkrimin Mirë se vjen o Bacais, po të keqë përdorin hajnat e bëdis në përgjithë teritorin e Sarajit, me qëllim e vetëm për truajtur figurën historike shqiptare Isa Boletini nga keqëpërdorimet e ulta politike, kur dihej se kjo statuj vendin e ka vetëm në sheshin e Shkupit, aty ku do të krenoheshim të gjithë ne.